Garues nga 50 vende të botës marrin pjesë sot në maratonën e Tiranës. Gara ka nisur që prej orës 9 të mëngjesit dhe detajet për këtë event do të na i përcjell Dea Kozma. Dea, të përshëndes. Çfarë ndodh në rrugët e Tiranës sot, nëse mund na e përshkruash atmosferën? Sa garues marrin pjesë në këtë aktivitet dhe cilat janë kategoritë ku garojnë? Roselba, të përshëndes. Në fakt, kryeqyteti është boshatisur sot dhe e gjithë vëmendja është në maratonën e Tiranës, aty ku rreth 4700 sportist janë pjesëmarrës në këtë event më të rëndësishëm të vitit, pasi garojnë jo vetëm sportist profesionist, por të gjithë ata që janë të apasionuar pas sportit dhe që këtë fundjavë ja dedikojnë pikërisht vrapimit. E gjithë gara është ndarë në 4 kategori. Do tjetë maratona e plot, që është 42 kilometra, më pas është gjysmë maratone që është 21 kilometra, kategoria e tretë me 10 kilometra dhe kategoria e veçantë që është U2, pra për njerëz me aftësi ndryshe që do të jetë 5 kilometra. Për të gjithë fituesit do të ketë çmime të ndryshme. Nëse do të flasim për maratonën e plot, vendi i parë është plot 5.000 euro, vendi 2 do tjetë 3.000 euro dhe vendi 3 2.000 euro. Si që përmënda pak më parë, do të ketë rreth 5.000 pjesëmarrës, nga cilët 50 vende të ndryshme të botës, 900 prej tyre janë pjesëmarrës të huaj, sigurisht vëmendja e të gjithë shqiptarëve do të jetë tek ajo kampionja Luiza Gega, e cila këtë vit do të garojë pikërisht në maratonën e plot prej 41 kilometrash dhe sigurisht shanset janë që pse jo ta shohim me medaljen e vendit të parë, por siç mund ta shohim edhe nga pamjet, ka sportistë të moshave të ndryshme, ka sportistë të cilët janë edhe profesionistë. Pak më parë takuam edhe ish futbollistin e Tiranës, Gentian Muça, takuam sportistë të tjerë të nga karateja, boksi, sportistë jo profesionistë, por që kanë menduar që këtë fundi të ndjekin maratonën e Tiranës, një event i cili sigurisht do të bllokojë edhe disa nga rrugët kryesore në Unazën e Mesme. Siç e përmendë edhe ti, Rostalb, aktiviteti ka nisur që në orën 9 të mëngjesit dhe do të zgjasë deri në orën 16:00. Ka vullnetar të cilët ofrojnë edhe shërbimin e ujit apo për të gjithë sportistët. Duhet përmendim, Rosalb, që dje ka qenë edhe maratona tjetër. Në fakt, të shtunën u zhvillua edhe gara e vrapimit Fun Run Tirana, që mblodhi së bashku 2000 nxënës nga shkollat nënvjeçare dhe të mesme, të cilët vrapuan në bulevardin Dëshmorët e Kombit, edhe për të dhënë mesazhin e qartë që sporti duhet përçohet edhe tek të rinjt, edhe ata të rriten me frymën e sportit, me vrapimin në këtë ditë. Dea, ka ndonjë risi në maratonën e këtij viti? Por Roselba, në fakt, rësia është tek numri i pjesëmarrësve. Këtë vit do të garojnë 40% më shumë se sa viti i kaluar. Kujtojmë se ky edicion është edicioni i 8 i maratonës së Tiranës, pra tashmë ky aktivitet është kthyer në një traditë për kryeqytetin shqiptar. Ndërkohë e përmenda pak më parë, në fakt, edhe kategorinë e veçantë që është U2, që do të jenë njerëzit me aftësi ndryshe që do të përshkrojnë 5 kilometra. Në fakt, këtë vit edhe ata janë më të shumë në numër, nga 22 karroca që ishin vitin e kaluar, këtë vit janë nisur pikërisht nga sheshi Nën Tereza rreth 40 të tillë. Kjo e për dhënë mesazhin e qartë që edhe ata munden, edhe ata gjejnë forcën, edhe kanë zgjedhur që këtë fundjavë t'i dedikohen sportit. Dea, të falenderoj shumë për informacionet që na solle.